sot jemi për të shënuar një datë të rëndësishme më shumë për ATK-n se sa për ju si student, se mendoj që për ATK-n është një mundësi e mirë për me pas një staf të ri afër i cili do të ndihmojë në implementimin e një projekti jo pak të rëndësishëm për neve si ATK. Përzgjedhja e stafit, qoftë edhe praktikantëve, duhet të bëhet vetëm me merit. Pra ju sot jeni këto jo rastësisht. Jeni më të mirët nga grupi më të mirëve të zgjedhur. Unë besoj që 99% prej juve nuk e njeni asnjë ATK. Se nuk kemi nevojë të vëmë në pikë pyetje një kualitet të cilin e ka vlerësuar universiteti. Pra asnjëherë ne nuk mund të bëjmë më shumë si staf teknik ose profesional, më shumë se shkenca, akademia e cila ju ka vlerësuar. Ne vlerësojmë lart gatishmërinë e administratës tatimore të Kosovës për të hapur dyert studentëve tanë, për të monitoruar dhe për të përfshirë në proceset reale. Ky angazhim përbën një investim drejtpërdrejt në zhvillimin profesional të karrierës tyre. Unë si student që kom qenë kandidat, kom pas shumë të lehtë më njoftu me procesin. Ka pasur vetëm një kriter të vetëm, kriteri ka qenë shumë i thjeshtë. Pres me entuziazëm e pas se çka kam na ofruar si punë, cilat kanë qenë sfidat.